Për shkak të përhapjes së shpejtë të rasteve të reja me COVID-19, shumë shtete evropiane por i marrin masat kufizuese në përpjekje për të parandaluar një tjetër val të pandemisë. Autoritetet në Greqi thonë se me shumë mundësi të zgjasin periudhën e përdorimit të detyrueshëm të maskave në ambientet e mbyllura. Greqia ka arritur të menaxhojë pandeminë, por pas hapjes së kufijve është vënë re një rritje të infektuarve, duke vendosur kontrole më të rrepta në pikat kufitare, sidomos në shtetet ballkanike. Edhe Belgjika është duke ndërmarr masat e rrepta kufizuese, me synimin për të shmangur një tjetër bllokim të vendit, duke u bazuar tek distanca sociale. Kryeministja Sophie Wilmes bëri me dije se nga e mërkura e ardhshme do të lejohet vetëm grumbullimi deri në 5 persona nga 15 që ishte e lejuar, si dhe uljen e numrit të njerëzve që lejohet të marrin pjesë në aktivitete në ambiente të mbylluar në 100 persona dhe 200 në ambiente të jashtme. Gjithashtu qeveria rekomandon që të gjithë ata që mundet mund të punojnë nga shtëpia, ndërsa lejohen qytetarët të blejnë online dhe të mos qëndrojnë për më shumë se 30 minuta në një dyqan. Mbajtja e maskave është e detyrueshme, ndërsa në restorante e bare mbajnë shënim kontaktet e klientëve për të ndihmuar në gjumimin e rasteve të mundshme me COVID-19. Qëllimi ynë është i qartë, të shmanget një tjetër bllokim i plot, dhe kryeministja pas një takimi të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, duke shtuar se masat janë të nevojshme për të siguruar që fëmijët mund të kthehen në shkollë masivisht në shtator. Belgjika por edhe Franca po rekomandojnë që udhëtarët të mos planifikojnë të kalojnë pushimet e tyre verore në Barcelonë apo dhe në plazhet e afërta, pasi në këto vende nuk është respektuar distanca sociale, çka përbën një rrezik. Edhe në Gjermani po ndërmerren masa më strikte. Ministri i Shëndetësisë njoftoi se të gjithë udhëtarët që kthehen nga rajonet me rrezik do t'i nënshtrohen testimeve të reja më rigoroze.